Për një recet me një kosto 3.000 euro, pacienti duhet të pagonte vetëm 10 euro. Vajta në shtëpi, fola me prindit e mi dhe i thash, më vjen keq, po ku pa u mbush? Në Spitalin Memorial, të paktën sot në datën 13 tetor, nuk ofrohet lindja, pra shërbimi i lindjes. Mirë se na erdhe. Të kërkoj ndjes për emrin se unë si miq që jemi vazhdoj të ta prononcoj ndoshta në mënyrë të gabuar. Si do thënë sakt? Sakt është François Kerry, por të gjithë më thasin Francë. Atëherë perfekt, na falet. Atëherë, ne bashkë sot, mbi të gjitha, unë kam kënaqësinë që po e fillojmë së bashku një seri që ne do bëjmë bashkë bisedimesh me tema që janë në interes të publikut, dhe thelbi i këtyre bashkëbisedimeve do jetë pikërisht që problemet t'i ngrem vetë ne qytetarët dhe t'i themi me zë të lartë pa problem, duke biseduar lirshëm me njëri tjetrin dhe duke ngritur çështje dhe nga lëvizja bashkë fier në kuadër të plotësimit të interesi publik nga çdo zonë e Shqipërisë, kështu që edhe një herë unë të them faleminderit dhe kënaqësi që këtë bisedë të parë bëjmë bashkë. Është dhe për mua kënaqësi, faleminderit. Ti je një mjek ndër të shumtit për fat të keq të mjekëve shqiptar që janë larguar dhe sot e ushtrojnë profesionin e tyre në Gjermani. Unë dhe si mik, po dhe për vëmendje të bashkëshikuesve, doja të pyesja pak për rutinën tënde të punës së përditshme që ke në Gjermani. Me fjalët e tua, thjesht për të na e bërë dhe ne pak prezent. Atëherë, prej tetorit të 2023-shit, unë punoj si mjek, jam aktiv si mjek në Spitalin Universitar të Freiburgut. Dega është mjekësi e brendshme, pneumologji. Pra unë përfshiem të dy ato pavionet, specializimin le t'i quajmë. Le të them pak fare shkurt rreth formimit tim ose arsimit tim. 2014-2018 kam kryer studimet në Universitetin e Mjekësisë. Mora licencën në vitin pasardhës 2019 në Tiranë, në Fakultetin e Mjekësisë Tiranë. Licencën në 2015-ën, bëra një pauzë gati 1 vjetore derisa fillova punë dhe jam mjek që jam prej 2023-shit, tetor 2023-shit, punoj si mjek në Spitalin Universitar të Freiburgut. Shkurtimisht rreth rutinës sime. Atëherë, puna fillon prej orës 8 dhe teorikisht mbaron në orën 16:30, domethënë 4:30 pasdites. Teorikisht sepse praktikisht asnjëherë nuk mbaron atë kohë, sepse kemi shumë gjëra tjera për të bërë. Unë kam qenë në stacion ose në pavion, si themi ne, në varësi të punës, të pacientëve, të kërkesave, bashkëbisedime me kolegë të tjerë. Detyrohemi që të rrim edhe deri në orën 18-19, pra 6 ose 7 pasdites. Gjithsesi, punojmë pra nga e hëna në të premte, në varësi dhe të kushteve të rojeve, siç e themi ne. Ne punojmë dhe të shtunën e të dielën ose të bëjmë ato që quhen në orën 24 orare. 24 orë non-stop. Po me të vetmin kusht që të nesërmen e ke pushim. Pra në qoftë se është e hënë dhe punon 24 orë, i bie që të martën të kesh pushim. Në qoftë se është e premte 24 orë, e merr të shtunë në pushim, kjo s'është çudi. Dhe në qoftë se ke të dielën për 24 orë, normalisht del të hënë në pushim. Po, për ne që nuk e njohim qytetin, si është atje? Je larg nga vendi punës, jeton në klimë të ngjashme me Shqipërinë si? Po. Si thash, unë jetoj në Freiburg. Në Gjermani është ndoshta qyteti më i gjelbërt, dhe kjo është një gjë shumë e veçantë që më ka bërë dhe mua një ndër faktorët që më ka afruar mua deri Freiburgut. Unë jetoj as 5 minuta larg, po përveç saj, përveç faktit që kam shumë afër punën, kam dhe luksin ose kënaqësinë që pjesën nga shtëpia deri te puna ta kaloj mes pyjeve. Do të thënë është një park mjaft i këndshëm, si te ambienti ku unë jetoj, por edhe në spital.
Pra ti shkon në këmbë dhe kalon mes parkut për të shkuar në punë. Rrugë e veçantë për kalimtarët, për ata që ecin në këmbë, për biçikletat, absolutisht. Madje kam kolegë që ikin me biçikletë nga shtëpia, që mund të jetë le të them 20 minuta larg, për te puna dhe bëjnë vajtardhje me biçikletë. Pavarësisht motit. Mund të bjerë shi, mund të bjerë borë, kushtet janë totalisht favorshme. Kush jeton më larg, shkon dhe me makinë absolutisht, ose me tren. Do të thënë, zgjedhja e parë është këmbë dhe biçikletë për absolutisht. Okej. Në qoftë se është 10 minuta, 15 minuta larg, është kënaqësi më vete, kur zgjohesh të shkosh në punë, të ecësh mes pyjeve. Të kam shumë zili për këtë rutinë tënde për të shkuar në punë. Është për të patur zili. Dhe nuk dua të pyes më tepër për këtë, sepse është vërtet bën një kontrast shumë të fuqishëm me shumë prej rutinës që mund të kenë, mendoj kolegët tu këtu në Shqipëri. Dhe kjo më lidh me kuriozitetin, po kur jetoje në Shqipëri, cila ishte rutina jote dhe cilat kanë qenë fillimet e tua këtu në Shqipëri, universiteti, punësimi? Po. Shkurtimisht, unë kam kryer studimet në mjekësi, në fakultetin e mjekësisë nga 2008 dhe 2014, pata një periudhë, gati një vjeçare nga marrja e licencës në 2015, vitin pasardhës, pra, sa gjeta punë. Pra, denja një vit pa punë, me pak fjalë. 2016 dhe në 2020 kam punuar si mjek familje në qendrën shëndetësore Topoj, ambulanca Fier. Por shkurtimisht më detyrohesha të çohesha shumë herët, që të kapja autobusin përballë shkollës gjimnazi i vjetër, Jana Shkilica, për të bërë një itinerar mjaft të këndshëm mes disa fshatrave dhe të përfundoja pas 45 minutash në ambulancën Seman. 40 deri 45 minuta. Për të shkuar në Seman. Për të shkuar te vendi punës. Po. Kështu ishin kushtet atëherë dhe këtë gjë kam bërë për 4 vite. 2 vitet e para me autobus, pastaj nëpërmjet njofjeve u pajtuam, siç themi në shqiptarët, një fugon, do të thonë një makinë, taksi private le të themi, i cili normalisht në kostot individuale nuk diskutohet, na çonte për gati 25 minuta. Pra shkurtuam 20 deri 25 minuta kohë. Dhe ky është luks, me thënë të drejtën. Por që ka vlejti, me thënë të drejtën. Dhe kur shkoje atje te qendra shëndetësore, pse ishte një ambient goxha më modest, besoj me çfarë ke ti sot? Është pak të thuash modest, me thënë të drejtën. Kush ka qenë ose ka rastisur të kaloj në Seman dhe ka parë dhe qendrën shëndetësore Seman, ajo në kohën e mëparshme, edhe para demokracisë, ajo ka funksionuar si spital. Në kuptimin e mirëfillt, spital në kushtet e mëparshme. Pra, ka pas shtretër, dykaçe, godinash dykaçe, aktualisht është fatkeqësisht e rënuar. Edhe një gjë që ka ngelur është tabela që lexon ambulanca Seman dhe midis mureve që kanë rënë, shkallëve normalisht që janë ngrënë, edhe është pak tragjikomedike kur e shikon. Por unë aty kisha ato ambientin tim, me thënë të drejtën, ambientin e kisha rregulluar me ndihmën e infermierëve. Një dhomë vizitash unë, dhoma e mamis, dhoma e infermierëve që kryente injeksionet, dhe dhoma e pushimit, le të themi. Dhe ti aty bëje mjekun e përgjithshëm, the? Aty kam qenë mjek familje. Mjek familje. Dhe pastaj cila ishte ajo zgjedhja jote, pse more rrugën e emigrimit dhe përfundove në Gjermani? Në mund të them që ai nuk është një vendim që e merr sot për nesër. Absolutisht jo. Për të marrë një vendim që të thuash, dakord, po lë familjen, po lë shoqërinë, po lë ambientin e punës, për dikë edhe punin që ka ngritur. Për të lënë shumë gjëra të tjera, mbi të gjitha të lësh luksin që ne shqiptarët e kemi, por e kuptojmë vetëm kur ikim jashtë, të flasim gjuhën tonë. Atëherë, pas disa përpjekjeve të refuzuara për të marrë një specializim, atëherë ka qenë koha kur kushdo midis mjekësh gjithmonë, thuash që kushdo që aplikon për specializim e fiton të drejtën, e fiton një post, një mundësi për të specializuar. Dakord,
normalisht unë doja të rija në Shqipëri, në vendin tim, flisë gjuhën time, familja, shoqëria. Aplikova për si kandidat për të hyrë në specializim dhe ka qenë data 29 për 30 dhjetor të besoj të 2018-2019, një në këto vite, ka kaluar goxha kohë, kur mora informacionin që u refuzua aplikimi im. Normalisht unë bashkë me shumë kolegë të tjerë që tashmë janë edhe specialistë ose shumë për tyre janë edhe jashtë për jetës vërtetës, morim informacionin që aplikimi im konkretisht u refuzua për shkak të gjuhës së huaj. Sa për informacion, në atë momenti kisha mbyllur të dyja B2 me certifikata përkatëse italisht dhe anglisht, por që mu refuzuan pasi ishin të kohëve të mëparshme, pra nuk ishin të 2 vjeçarit fundit. Seriozisht. Vlem për të theksuar që një ndër ato në të kriteret që kishin shkruar, nuk do të gaboj, 2018 ose 2019 thuash FCE Cambridge-it dhe Qeli i Bolognas, pra B2, si që temi në gjuhën të përditshme, janë certifikate që jep vetëm një herë, cilat mund t'i japësh në klasë 8, klasë 9 mund t'i japësh dhe si 15 vjeç. Edhe tani ato nuk i përsëri dot për një herë të dytë. Por mu tha që nuk janë të 2 vjeçarit fundit. S'ka sens për. Për ata kishte sens. Kishte sens. Për dikë që merr vesh, ndoshta është çik paradoksale. Analogjikisht na u këshillua që të orientoheshim që të drejtoheshim një qendre të gjuhëve të huaja dhe të merrnim C1-shin. Tani, nëse do më pyesësh si mund të marrësh një gjuhë të huaj ose të mbyllësh një certifikat për një javë, ka disa opsione që në Shqipëri ne i dimë shumë mirë cilat janë. Disa e vazhduan në të linjë, unë isha ndër ata që të nesmen e datës, ka qenë data 30 dhjetor, vajta në shtëpi, fola me prindit e mi dhe i thash, më vjen keq, po ku pa u mbush. Në shumë gjëra të tjera që kisha, cilat i kisha pranuar, kisha kapërcyer, thash që jo, këtë se kapërcyer dot më. Edhe aty isha ndërkohë duke bërë gjermanishtën, kanë qenë bënjisht ndoshta, thash ma ba, unë do iki. Kjo më bësh e kupën. Prandaj them që nuk mund të thuash dot që si u vendos, nuk ishte një ditë. Jo, ishte një vendimarrje, një analizë e shumë detajiste, bisedime normalisht me shoqërinë, po me familjen mbi të gjitha që të thuash që okay, në rregull, ma ba po iki. Isha 27, 28 vjeç, diçka e tillë. Pra, më fal, ti ishe një mjek që po punoje ndërkohë në Shqipëri dhe kishe shpreh dëshirën që të specializohesh, mos të je mjek i përgjithshëm, pra do të specializohesh në një fushë specifike si specialist, dhe vetëm arsye që ty nuk të dha kjo mundësi ishte sepse të kërkua një kualifikim që ti e kishe marrë, po i vu një datë skadence dhe thanë që nuk vlen në mënyrë pa sens dhe pyete Imelin tu, leksionet do ishin të gjitha në anglisht në universitet? Normalisht ne folëm me disa kolegë, them, po ku qëndron çështja e kësaj gjuhës së huaj? Dakor, për dikë bënte sens, për dikë nuk bënte sens, sepse mund të thuash që dakor, literaturat më të aktuale ose më të aktualizuara janë gjuhë të huaj. Por dakor, kjo nuk më kufizon mua ose nuk më detron kjo që ta mbyll në 2 vjeçarin para ardhës. Po në auditor, profesorët, i mbani leksionin në anglisht apo në shqip? Në shqip. Po atëherë, s'bën sens kjo, nuk bën sens. Dhe nuk është se ju po bëni një doktoratur dhe do kishit profesorat huaj apo do një nivel anglishte më lartë. Dhe kur the ti, kjo është një ndër paradokset. Kjo ishte një ndër paradokset që shumë, jo detyrimisht mjek, por shumë student duhet të pranojnë, sepse fundit jetojmë në Shqipëri. Ja, kuptoj. Po mirë, ndërkohë që kjo ndodhi në Shqipëri, në Gjermani, sa kohë të deshte për të filluar punë? Për të filluar punë në Gjermani si mjek, pasi normalisht për infermierët është ndryshe, për stomatologët është ndryshe, por në fushën time, si mjek, më është dashur goxha kohë. Duhet të mbyllë nivelin gjuhën B2, unë e kam mbyllur në disa qendra të ndryshme, duke kaluar nga B1-shi në B2-shi, grupe të formuan, grupe së formuan. Më është dashur diku te 2 vite.
Në Gjermani thash provimin e asaj që gjermanisht është Fachsprachprüfung, do të thënë gjuha profesionale, C1 në gjuhën e përditshme. Mora C1 e merr duke aplikuar në një spital. Tani nëse do të më thuar si e mora atë, si kontaktova me spitalin nëpërmjet internetit. Shumë e thjeshtë, website në faqen e internetit, shikon cili spital ka kërkesa për mjek, çon një email ose një kërkesë, të kthen përgjigje shefi burimeve njerëzore, gjithmonë pas diskutimi me shefin edhe thonë, ok, në rregull, hajde, do të thënë nga Shqipëria në Gjermani, ose për atë që jeton në Gjermani në atë moment. Të shkonte pas spitalit, bëndi intervistën dhe mua më është dashur gjysmë ore kohë pas kryes së intervistës për të marrë një përgjigje. Përgjigja ishte pozitive, mora atë që, do thënë, një miratim nga shefi ose nga shefi i spitalit ose nga ai burimeve njerëzore, që dakord, ne të duam si mjek. Bën aplikimin të ajo që quhet dhoma e mjekëve, edhe ne kemi dhomë mjekësh këtu në Tiranë. Bën aplikimin të dhoma e mjekëve, ata t'i japin datën për të dhënë provimin e gjuhës speciale mjekësore. More provimin, të nesër fillon punë. Shumë e thjeshtë. Dhe e di shumë mirë se si kryet kjo hap, sepse për ironi të fatit që kam thënë shumë kolegëve se si funksionon mjekët shqiptar, kolegët mi. Shumë thjeshtë. Kështu që ti si mjekët je të lehtësuar çdo gjë për të mundësuar që të fillojë punë. S'ka pse të jetë e vështirë. Po. Pse duhet të jetë e vështirë për një mjek që të fillojë punë? Pyesim sepse këtu në Shqipëri për fat keq çdo gjë vështirësohet dhe këtu lind pyetja ime tjetër. Po ata kolegë që janë diplomuar me ty këtu në Shqipëri ose kolegë të punës që ti ke pasur gjatë viteve që ke ushtruar profesionin këtu në Shqipëri, ke akoma kontakte me ta, di çfarë kanë bërë, janë këtu, s'janë, çfarë bëjnë? Këto informacione se cilat ishin hapat që unë duhet të ndiqja, mi ka dhënë kolegu im në atë kohë edhe shoh grupi, për hir të së vërtetë ka qenë ndër mjekët më të mirë të sezonit të brezit tim. Absolutisht ndër mjekët më të mirë. Edhe ai më tha hapat që duhet bëja dhe unë normalisht edhe as kolegëve të tjerë. Dhe gjithashtu për hir të së vërtetës duhet të them që në grupin tim prej 20-25 vetash gjysma e tyre jetojnë në Gjermani. Ushtrojnë profesionin si mjek. Grup të thua vitit qeni diplomuar bashkë, ai i brez si. Po, domethënë, unë kam studiuar 2008-2014, në ato kohë ishim dy nën grupe, po normalisht një grup, prej 20 dhe 25 studentësh. Gjysma prej tyre janë në Gjermani. Disa direkt pas diplomimit, disa si puna ime dëshironin të investonin ose e morën vendimin gjatë rrugës, gjatë kohës që ushtronin profesionin si mjek. Thanë, ok, për shumë arsye, të cilat ndoshta mund të diskutojmë në vazhdim, morën vendimin për të ikur. Dhe normalisht në atë kohë rruga më e lehtë ishte Gjermania dhe aty janë. Po sot është frenuar kjo apo vazhdon trendi që të interesohen kolegë të tjerë që ju pyesin, po të vim dhe ne andej? Po të vish në Gjermani e ke shumë të lehtë. Pse e ke shumë të lehtë? Sepse në çdo spital gjen mjek shqiptar. Në spitalin ku unë kam punuar, para se të vjen në vendin aktual, domethënë në Freiburg, kam qenë në një spital tjetër, spital relativisht i vogël, si që themi në spital bashkiak, i kam numëruar unë 12 mjek shqiptar. Breza të ndryshëm. Mund të kenë qenë më të mëdhenj ose edhe më të vegjël, por numëroj pa problem 12. Nuk do të flas për infermierët, se ata ishin shumë më shumë, por 12 mjek unë kam pas në spitalin ku kam punuar. Aktualisht punoj me 2 mjek shqiptar. Infermierë janë shumë më shumë. Pra, në qoftë se ke dëshirë ose nuk do të bëj anti-reklam, por në qoftë se dikush ka dëshirë, nuk e ka fare problem, sepse në çdo spital që do shkoj, e ke të garantuar, do gjesh një kolegë shqiptar. Minimumi një. Para se të vazhdojmë me pyetje tjera për kolegët, por pyetja vjen po pacientët, sa pacient pastaj shqiptar të rastisin atje dhe çfarë pritshmëri e kanë ata kur vinë ose bënë kontrast me Shqipërinë?
Po është e vërtet, fatmirësisht pak pacient shqiptar, do të thënë çdo mjek kërkon që të ketë sa më pak pacient. Për të vërtetës, pra e bie shumë pak njerëz të sëmur. Por po më ka qelluar pacient shqiptar në ata që janë lindur e rritur në Gjermani ose në vende fqinje dhe në Zvicër, se është qytet kufitar, po dhe nga ata që për disa arsye kanë lënë Shqipërinë, normalisht kryesisht për shërbime shëndetësore, pra për shëndet, dhe kanë ardhur te unë. Çfarë u bie atyre në sy? Për mirë dhe për keq. Atëherë, çfarë u bie sy për keq është ajo që duhet të presësh gjatë, me muaj flasim, për të marrë një takim te mjeku. Po kjo është kudo në Gjermani, për të vërtetës është kudo. Për të patur një vizitë ambulante, pra ambulator, pra të shkosh në ambulancë, ose te mjeku specialist siç kemi ne analogjikisht poliklinikën. Të planifikuar. Po, vizitë e planifikuar. Dhe normalisht askush nuk do që të presi kaq shumë gjatë. Ka disa nga ata që thonë jam shumë sëmur, normalisht drejton dhe në urgjencë. Po. Është problemi i zgjidhur. Ndërsa për ata të tjerë që kanë një problem jo aq urgjent, por të rëndësishëm, duhet të presin 2-3 muaj. Por në momenti që ti merr takim dhe takimi të vjen, aty ndryshon, le të themi, 180 gradë. Në fillim ke prezantimit e recepcionit, që janë të sjellshëm, shumë të sjellshëm, të marrin të dhënat. Unë jam te ambulanca e mushkrive, të pneumologjia, pra te mushkrit, le të themi. Normalisht unë nuk kontaktoj direkt me të si mjek, por ai shkon te infermierët. Do bën ato vizitat e përgjithshme, sipas situatës marrje gjaku, shkrimi një EKG dhe bërja e një spirometrie, që është një analizë e veçantë për të parë si funksionojnë mushkrit. Sa volume ke, sa volume hyn, sa volume dal, e të tjera. Pasi është kompletuar ky check-up, le të themi i shkurtër i pacientit, mund të zgjesë edhe gjysore, mund të zgjesë edhe 1 orë sipas situatës, kalon pasaj te mjeku. Dhe aty duhet të pres, sipas radhës, do vi te mjeku. Dhe normalisht do kryejmë vizitën në gjuhën gjermane. Dhe sipas situatës, unë do gjykoj nëse pacienti ka nevojë për një recetë, pasi është diçka shumë e qartë, ose mund të ketë nevojë për disa ekzaminime të mëtejshme. Normalisht aty konsultohet me pacientin, ka dëshirë të kryej në spital, ose do flasi me mjekut përkatës për ta bërë afër shtëpisë. Nëse ai detyrohet të udhëtojë 2 orë ose 3 orë. Kështu funksionon, shumë praktike mendoj unë. Po, ndërkohë që ta pacientë që rastisin dhe shqiptar vinë aty, u rastis atyre që të thoni, shiko, këtë analizë nuk e bëjmë dot, duhet shkoni tek filan që e ka shefi ose në filan klinikë, ose këto ilaç nuk e kemi ne këtu, por po të shkosh te filan farmaci ndoshta atëherë. Ose ta kërkosh ta marrësh jashtë, se në Shqipëri nuk ekziston, domethënë në Gjermani nuk ekziston, pra këto problematikat që ndoshta i dëgjojmë në Shqipëri më tepër. Atëherë pikë së pari duhet të kuptojmë që po flasim për një shtet social. Pra Gjermania është një shtet social. Çfarë nuk kupton shteti social? Ta shpjegoj me pak fjalë të paktën në kuadrin e shëndetësisë, pra shërbime shëndetësore. Nëse unë shikoj që pacienti ka nevojë për një ekzaminim, nuk ka absolutisht asnjë gjë që të më pengoj që unë t'i ofroj pacientit normalisht mundësinë për ta kryer në spital ku unë punoj, ose pranë qendrave të specializuara. Nëse pacienti ka nevojë për një ilaç, pacienti merr ilaçin. Mund të jetë një, mund të jetë disa. Nuk ka rëndësi kostua. Dhe këtë gjë unë kam konsumuar edhe me kolegët e mi në Shqipëri, pasi komunikoj shpeshherë. Mbaj mend një pacient kishte nevojë për një ilaç që ne i quajmë antifibrotik, pra për atë që fibroze mushkrive. Një ilaç realisht specifik me një kosto, do të thënë receta vajti 3.000 euro. Sepse vetëm ky ilaç kushton 2.800 euro. Sa mendon se paguaj pacienti për atë recetë? Në Gjermani? Në Gjermani. Mendoj kosto totale 3.000 euro. Ka paguar vetëm, si thon, recetën tiket 5 euro? 10 euro. 10 euro. Pra pacientit kjo i kushtoi vetëm 10 euro. Ç'është burokracie. Ndoshta dikush mund të japë edhe arsyen, po për një recetë
me një kost të 3.000 euro, pacienti duhet të paguante vetëm 10 euro. Vetëm 10 euro. Në çdo farmaci të mundshme. Ai e këtë merrte informaci pse? Pra, me recetën shkonte dhe recetën, edhe pacienti shkonte. Mund të ishte receta afër qytetit, afër spitalit, mund të ishte receta në një zonë tjetër. Dhe farmacia rimburson e zgjidhte vetëm me shtetin, s'kishte punë, okay. Me kost të 10 euro. 10 euro. Absolutisht. Ndërsa në lidhje me analizat, ka dhe analiza shumë të rralla, shumë të veçanta, që normalisht nuk mund t'i bësh në çdo qendër. Pra, ka dhe analiza që janë për pacient me një sëmundje në këto sindrom që i themi ose sëmundje shumë të rrallë, ose një grup sëmundje shumë të rrallë që normalisht nuk mund të afrojë çdo qendër analizash, pra laborator, por i thot pacientit që këtë të ofrojmë ne. Pacienti shkon pas vizitës, le të themi, shkon te aty ku ka qenë më parë për marrjen e gjakut, nëse ka marrë më parë, ose i them e orientojmë ne që është këtu, merr gjakun dhe vazhdon. Për analizat, për përgjigje normalisht e kontaktojmë ne. Pra, patjetër, po thua ka dhe raste veçanta që okay, por për shembull, unë po bëj një krahasim me çfarë më rastis mua në Shqipëri ose çfarë mund të dëgjoj që një mjek po viziton dhe duhet të japi atë përgjigjen për gjendjen e pacientit për t'i bërë, si thon, diagnozën. Dhe në një farë pikë detyrohet, se jo çdo gjë është me dashje, por detyrohet të thoj shko bëje filan analizë në privat, ose për shembull nga Fieri do shkosh në Tiranë. Unë po të marr një shembull, një analizë që në Itali unë e di që është banale, që është për shembull mbjellje për kultura. Për kulturë. Kultura, po. Pra, që ti do marrësh një material dhe do ta mbjellësh përpara bakteret, diçka e tillë. Dhe kjo besoj se është një analizë rutinë. Pra, por ajo e ndihmon mjekun që të thojë cili antibiotik duhet përdorë. Për shembull, po, shumë dakord. Se ne flasim në një kohë kur një nga problemet më dha të shëndetësisë për shembull është rezistenca ndaj antibiotikëve. Dhe në Shqipëri ka një përdorim tepër të fuqishëm të antibiotikëve dhe pa kriter, që ndihmojnë në mosshërimin e dur pasaj të pacientëve që janë të mbi të ngarkuar nga antibiotikët. Atëherë nuk do ishte në interes të shtetit që t'i ofronte këto mjete pune për mjekët që të kenë mundësinë mos të përdorin antibiotik pafund, dhe të përdorin ato që duhet për sëmundjen e dur. Ky është një shembull. Unë kam punuar për 4 vite, siç thash, një mjek familje. Normalisht që i kam hasur këto situata. Për hir të së vërtetës, flasë edhe me kolegët aktualisht dhe është e njëjta gjë, pra nuk besoj se mund të them diçka më ndryshe nga gjendja aktuale. Në ato kohë, po, është e vërtet, mjekët arsyetonin, thoshtin që pacienti ka nevojë për disa analiza, i jepnim atë shkresën dhe i çonim në spitalin në poliklinik ose në spital lart te rajonali. Disa prej tyre vinin dhe thoshin me shënim, thoshin kjo u krye, kjo u krye, kjo u krye, kjo nuk kryesh, kjo nuk bëhej. Edhe pacientë ndryshë normalisht sipas analizave. Në atë situatë je detyruar të japësh zgjidhje pacientit. Dhe zgjidhja që do t'i japësh pacientit është të drejtohet te privati. Po. Është fatkeqësisht kështu. Të gjithë e dimë, edhe unë jam mjek, por kam qenë dhe pacient, dhe vazhdoj të jem edhe familjar i pacientëve. Pra, detyroheshe mjeku, nuk ishte dëshirë. Po. Absolutisht. Një mjek i ri nuk ka interes fare të thotë pacientin në cilin laborator të drejtohet. Shkon në shtet. Pasi shteti t'i ofron të tëra. Ose pakun kështu duhet jetë. Po. Dhe detyroheshe normalisht që t'i nisim te laboratorit privat. Them këtë, ky problem normalisht u mori peshën e vet dhe u trajtua në një mënyrë të veçantë nga shteti, duke ofruar atë që quhet check-upi ose shërbimi kontrolli bazë. Pra, check-upi. Në thelb ç'është check-upi? Shumë e din, por unë po jap një përmbledhje shumë të thjeshtë. Po, atëre, moshat në atë kohë 40 deri në 65, më pas u krye 35 deri në 70, mos më pyet pse, ose mund ta diskutojmë pse këto mosha, një herë në vit, mos e një herë në 6 muaj, por një herë në vit, mbaj mend, duhet të prezantoheshin ose duhet të afroheshin te mjeku i familjes, të merr gjak një herë në vit, aq mjaftonte për të bërë depistim,
për të parë nëse pacienti ka diabet, që ishte gjë më e thjeshtë. Pra, kjo duket inteligjente për t'i paraprir, mos t'i bëjmë analizat kur i kemi shfaqur simptomat, por t'i zbulojmë më përpara, check-up. Shqip si bie check-upi, kontroll? Kontrolli bazë, shërbimi kontrollit bazë. Ka një emër që së vërtetë nuk më kujtohet. Dhe merresh gjaku, mbahesh në ambientet e qendrës shëndetësore, në verë, në dimër, po, brenda aty, kishim me për të vërtetë një termos apo frigorifer. Një termos portabël, po, termosi është portabël, një frigorifer të vogël, mjaft i këndshëm, i bukur, i sajuar shumë bukur, dhe në ato kontejner ose në ato termos vendosim provzat dhe vinte makina që ose në fakt nuk vinte makina, po vinte taksia, që ne i transportonim për në qendrën shëndetësore, ku aty vinte makina e posaçme, nëse kujtoni ka qenë një fugon i madh me shkrimin si je, i shilde kuq, si je. Pra ky ishte edhe moto, e check-up, si je, pikë pyetje. I grumbullonte ky në tëra qendrat e Fierit. Mos më pyet çfarë kosto e ka. Njerëzit e analizojnë vetë, e llogarisin vetë. Dhe prej andej nisesh në Tiranë, ku ishte edhe kontrolli, domethënë ku ishte edhe qendra kryesore, laborator. Laboratorin ne kemi parë sepse na u dha urdhër ose na u këshilluam sakt që të shkojmë ta shikojmë edhe një herë dhe pam realisht laboratori ishte shumë serioz. Firmat që ishin shiroshe, pra flasim firmë mjaft prestigjioze. Por ishte vetëm një në tërë Tiranë. Pra në qoftë se makina do të mblidhet të gjitha qendrat, domethënë të gjitha provzat në qendrat përkatëse, flasim në Tiranë, në Gjirokastër, në Tropoj, në Prokës e tjera, dhe të gjitha këto mblidheshin në Tiranë, të centralizuara. Vinte përgjigja në varësi të kohës, le të themi një javë, dhe ti pastaj thërrisë pacienti shpëton dëshinë vetë. Ka një hark kohor kjo gjaku që merret si kampion për të bërë analizat që e ruan atë efektivitetin e tij për të bërë analizat. Ne përpiqeshim shumë që gjaku i marr të mos shkonte dëm. Për këtë ta garantoj dhe shumë mjek, në mos të gjithë, përpiqeshin në maksimum që provzat, pra kampionet ose gjaku i marr, të ruhesh në kushtet maksimale. Për këtë ta garantoj të gjithë mjekët. Pastaj se çfarë ndodhte në momentin që dilte nga ambulanca, dhe se si transportohesh dhe pse duhet të transportohesh deri në Tiranë, ky është një problem tjetër. Por aq ishte përgjegjësia jonë.